Begona Gomez, bashkëshortja e kryeministrit spanjoll Pedro Sanchez, është thirrur të dëshmojë para një gjykate të Madridit për një çështje ku dyshohet për korrupsion. Gomez do të paraqitet para gjykatësit Juan Carlos Penadao në datën 5 korrik. Hetimi për të u hap në muajin prill dhe javën e shkuar gjykata e Madridit rrëzoi kërkesën e prokurorëve për arkivimin e çështjes në të cilën argumentohej se hetimi ishte bazuar mbi raportime jo të vërteta mediatike. Ekzistojnë prova që shkruar një vepër penale dhe që hetimi duhet të vijojë shpreh gjykata. Hetimi për Gomez nisi pasi organizata me duar të pastra paraqiti një ankesë ku akuzonte Gomez për korrupsion dhe ushtrim të palishëm të ndikimit në përfitim të një kompanie ajrore në mënyrë që kjo e fundit të siguronte një fond për dalje nga kriza ku ndodhej për shkak të humbjeve gjatë pandemisë së COVID-19. Pas nisjes së këtij hetimi, kryeministri Sanchez njoftoi se mund të dorëhiqej dhe pasi u tërhoq për 5 ditë që të reflektonte, vendosi të vijonte të qëndronte në detyrë. Opozita e cilësoi lëvizjen e Sanchez si teatr politik, duke këmbgulur se ai kurrë nuk ishte patur qëllim të dorëhiqej.